Diku del kjo, kjo del që opozitën e tani pas Berishës po duket si kur është edhe Metës, sepse Meta është dukur. Nuk e kemi në qarkullim. Është ende një spekulim, basë dhe nuk i takon zotit se ka një avë, ka një avë, i lirë Meta ta... Ka një avë kjo spekulim, ja, a i njeri duhet kështë të dalë dhe të prononcoj, ku do që t'ishtë. E kuptoj, me gjitha të ne nuk është se kemi një akuz nga spaku. Brapa, mund themi dhe shumë arsye pse a i njeri duhet jeti dukshëm dhe ju pa dukshëm. Mund themi dhe shumë arsye. Është ish presidenti Shqipëris, ka akoma skort. Është një njeri që ka qenë kreu i Komisionit të Sigurisë Kombëtare. A i njeri mbart me vete sekrete. Ku është kjo njeri? Ku ka përfunduar kjo njeri? Pse nuk i bim telefonave të njerëzve pranë ti nuk i hapin? Nuk është pak kjo. Ku është? A di presidenti aktual se ku është pas parartë si ti? Po, a di shërbimi sekret ku është parartë si ti? Mund të jetë kudo, është një njeri i lirë. A di policia? Nuk ka një akuzë. Nuk është një njeri në akuzë. Qartë. Në vetëm kështu që do të mbetet për të parë se si do t'i qaset ai, po themi këti lajmi, si? Fredi dyshime hodhe. Po, dakord dyshime, po. Po tani të zi, do të presim të konfirmohet. Një javë dhe mos të dal askush, sigur është inekzistent. Ka dhe një parti mbrapa vetës, të bën të dyshosh shumë. Se çfarë po ndodh? Në qartë, shikoj, i marrim me radhë dosjet, sepse sigurisht lajmet për largimin e mundshëm të Ilir Metës apo le të themi përgatitjen e një urdhri arresti për të kanë qarkulluar në media, asnjë gjë nuk është zyrtare, nuk është se ka një informacion, qoftë edhe me burime po të konfirmuara nga spaku që ka një hetim që ka mbritur deri në këtë fazë për zotin Meta, apo le të flasim pak për mënyrën si po heton spaku. Kemi parë mjaftueshëm dosje deri tani për të kuptuar pak a shumë stilin e hetimeve. Akuza ka pasur si për dosjet e inceneratorve, nga avokatët që kanë mbrojtur të pandehurit, është folur për mos respektim procedurash, sidomos tani për zotin Berisha, shkelje kushtetute, mercenarizëm, një struktur, po themi, inkuizitore është konsideruar si po heton spaku. Në krahasim me çfarë kemi parë ne si metodë pune nga prokuroria shqiptare. Taktik